Qytetarët durrësak e kanë mirëpritur shtyrjen me një muaj të afatit për falje në masën 80% të kamatëvonesave të energjisë elektrike, por gjithsesi ata shprehen se për të shmangur radhët duhet shtuar numri sporteleve. Shqetësimet e qytetarëve janë të shumta. Disa ankohen për mbifaturime, të tjerë për fatura a forfe, teksa shumë të tjerë janë këtu për të paguar faturat e prapambetura, por edhe ato të muajit të fundit. Kam marrë për një gjobë selektive që më kam marrë në 2011. Edhe që kam qatë më mund të bëjkët. Edhe një faturë të muajit në tokë ka arë 2000 kW. Unë gjithse e djek 150 kW, 2000 kW e djek vitë. Qërë që më të bëjë, dhe janë kestë. Kam qenë jashtë, nuk si jam tu. Cile shqetësimi juaj? Jo, këto kam arë të paguaj. Të paguaj kam arë. Jeni debitor? Jo, i paguaj çdo i gjithmonë. Ju duke normale këtë radhë? E, normale nuk është që radha. Duhet të ketë të vijë lirë njeri u të vijë të paguaj e tiki, po të ashti gjera që ndodhin këto. Debitor. Sa muaj? Se din, nuk e din sa muaj. Në qëfar shifre jene debitore? Rreth 1.000.000. Si e gjykoni shtyrjen e afatit për kamaj? Normale, normale. Një gjë pozitive? Pozitive, normale. Duhet shtyje, mos ma te për bilis. Njëzit nuk janë dhe në Shqipëri. Janë jashtë, s'kanë mund si bardë, humbin punën. Duhet afati me i gjatë. Zotria, me ndoni se sportelet janë të pamjaftushme? Normale, pamjaftushme. Po, duhet të respektojmë të gjështë, që të bëjmë? Ndryshe nuk mundet. Sa ko keni që prisnë? Jo, tani kam 10 minuta, kam po, unë kam vetëm ndryshim mbi emri. E kam bërë gabim, do të ndryshoj të bëjt normalit që është. Vetëm para të kam ardhë. Po më në rrallë. Numërën e sportelëve si e gjykoni? Po, nuk jam futur më rënda, mendoj që sportelët duhet jenë shtuas, unë kam një problem tjetër për një ankes. Në zonën e plajit po fatërohen afërfe, pa qenë pjesë mos familja në shpejfare. Unë kam motrën, kam marrë për ankes për motrën, e cila është një Itali ka 5 muaj, edhe i vjen fatura 64.000 lek në muaj, pa qenë farë aty, se ku qëndron problemi nuk e di. Në fund të muajt shkurt, u vendos që qytetarët do të kenë mundësi që të nënshkruajnë marrëveshje me operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike për të përfituar nga ulja me 80% e kamatëvonesës së energjisë deri më 31 mars. Ky vendim u morë pasi ditët e fundit ka patur një fluks të lartë të qytetarëve në këto sportele. Gjatë vitit të kaluar, shumë qytetarë durrësak për probleme nga më të ndryshmet, por kryesisht të mbifaturimeve, u ankuan edhe tek institucioni i avokatit të popullit.